s'kam pasur kur një celular ose një kompjuter. Aktori njohur i befason të gjithë me ato që tregon. Nuk kam dërguar asnjëherë mesazhe. Aktori njohur 77 vjeçar Christopher Walken ka habitur së fundmi publikun me deklaratën e tij, ndërkohë që ka qenë i ftuar në një emision televiziv për të diskutuar filmin e tij më të ri. Aktori Rfeu se s'kishte pasur kur kompjuter ose telefon. Dikush erdhi dhe e vendosi këtë sepse nuk kam një celular ose kompjuter, ka treguar ai duke i shokuar të gjithë me deklaratën e tij. Sa kaq ai shpjegoi se nuk i ishin dashur asnjëherë këto mjete teknologjike dhe të vetme raste kur merrte një telefon ishte kur kishte ndonjë rol dhe telefoni duhej për të komunikuar me njerëzit. Aktori shtoi se ai s'ka dërguar kur mesazh apo email.